Punë të reja në G24. Operator agjencie udhëtimin në Rinas, në aeroportin e Rinas. Administrim sistemi rrjetin në Vlorë. Kallupagji, karpentier forma betonit në Tiranë. Pllakagji në Athinë. Berber në Sloveni. Shkarko G24 dhe kontakto me pronarët edhe gjej punëtor në të gjithë botën, kudo që të ndodhesh, a je në Kosovë, a je në Maqedoni, a je në Angli, a je në Amerikë, në Singapur, në Dubai, nuk ka lidhje ku je. Ky aplikacion ban bashk pronarin me punëtorin, pronarin shqiptar me punëtorin shqiptar. Këtu është pika ku lidheni bashkë, nuk keni nevojë më të merrni kushërinë në telefon ose të merrni shokun në telefon ma gjej një punëtor ose kushërinin ma gjej një punë. G24, shkarkoni nga App Store dhe Play Store. Ju përshëndes.